Kontrolli i lartë i shtetit ka kallëzuar penalisht 7 persona në qytetin e Korçës për abuzimet me pronat në komunën turistike të Voskopojës. Vendimi erdhi pas auditimit që ky kontroll i bëri regjistrimit të pasurive të paluajtshme për një periudhë një-vjeçare. Këta persona në kundërshtim me legjislacionin për regjistrimin e pasurive të paluajtshme kanë kryer një sër shkelësh në drejtim të regjistrimit të pasurive me pasoj përfitime të palishme të titujve të pronësisë nga subjekte privat në dëm të pasurisë shtetërore. Në 11 raste këta persona kishin regjistruar më tepër një sipërfaqe prej 4400 metra katror të llojit ar dhe trual, ku në veçanti vetëm për zonën turistike të Voskopojës janë dhënë në kundërshtim me ligjin 1960 metra katror. Kontrolli i lartë i shtetit, nisur nga shkalla e lartë e dëmit që këto 7 nënpunës kanë shkaktuar, i kanë kërkuar institucioneve përgjegjëse largimin e menjëhershëm të tyre nga puna. Kjo, pasi këta nënpunës kanë tejkaluar kompetencat e tyre ligjore, ndërkohë që Kontrolli i lartë i shtetit ka përgatitur kallëzimin përkatës për veprën penale të shpërdorimit të detyrës.